Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim në konferencën e Institutit për vajzat dhe gratë në politikat e sigurisë kombëtare ka theksuar mbështetjen për një kontribut edhe më të madh të tyre në rajon. Edhe një herë, ajo nënvizoi tre prioritetet e Shteteve të Bashkuara. Puna jonë në ambasadën amerikane fokusohet te tre prioritete: demokracia, mbrojtja dhe biznesi. Por siguria është një fill i përbashkët që përshkon të treja këto përparësi. Institucionet e sigurta dhe demokratike janë të nevojshme për zbatimin e ligjit, zbatimin e reformës në drejtësi, për më pak korrupsion, për më shumë investime të huaja. Kim nënvizoi rëndësinë e rikthimit të grave në vendet e tyre pas programeve të realizuara prej Shteteve të Bashkuara. Të kthehen në vendet e tyre me aftësinë që kanë përfituar për t'i zbatuar në vendin e tyre. Ju përfaqësoni institucione të ndryshme publike dhe private në Shqipëri dhe Kosovë, secila prej jush ka perspektiva të vlefshme për të ndarë. Europa dhe bota ka nevojë për perspektiva rajonale, por edhe kontributin tuaj. Angazhimi i grave në politikë dhe në biznese është konsideruar si një faktor i rëndësishëm në zhvillimin shoqëror të vendeve të Ballkanit.